Për kli që shkon për mendim në qeveri, nëse është ndisë me kuvendit, atëherë qeveria e ka një muaj për mu përgjigjë. Nëse është nisëm që ti kërkoj qeverisë hartimin e projekt ligji, qeveria e ka 3 muaj më përgjigjë. Dhe në këtë rast ne kemi një problem tjetër. Qeverisja kemi hek besimin, qeveria nuk ka drejt mjë përgjigjë kuvendit. Dhe po ashtu nuk ka drejt mjë propozu kuvendit. Pra ne kemi në marrëdhënie të ndërprerë me qeverinë e Republikës Kosovës. Dhe këtu kemi edhe një problem shtesë në ato që po propozoni ju. Ju po propozoni që të plotësohet apo ndryshohet projekt ligji për ndarjet buxhetore. Plotësimi apo ndryshimi i projekt ligjit për ndarjet buxhetore si e drejt themelore e qeverisë nuk mund bëhet nga kuvendi mbas një vendimi të gjykatës kryetëtuese të vitit 2013, rasti vetë vendosjes ku atakon vendimin e qeverisë për fondin për veriun, ku thot se buxheti përcaktohet nga qeveria. Pra, kur të vjen në kuvend, kuvendi e amandamenton, e ndryshon, e plotëson, e refuzon krejt, por nismen si tillë ka drejt qeveria. Pra, po hym në një situatë ku realisht nuk prodhojmë kur gjë pozitive. Unë e kuptoj vullnetin e juve, e kuptoj që shoqënia, kategoritë sociale, ekonomia dhe bizneset ka nevojë për përkraje, dhe plotësisht pajtohem me ju që ka nevojë për përkraje. Dhe patjetër që ne duhet të strukturojmë përkrajen tonë. Dhe në ato që ka ne parashohim si lidhje demokratike e Kosovës, me cilën normalisht duhet me gjetë konsensusin politik në kuvend, për cilën unë nuk preferoj gjuhën se ju nuk po na animoni sot nesër, ne mojmë nesër. Mirë është që të gjejmë rrugën e zgjidhjes. Dhe rruga e zgjidhjes është që ne duhet të trajtojmë këtë çështje në dy shtylla. Shtylla e parë ka të bëjë me ndërhyrjen emergjente, si të kategoritë sociale, si të kategoria ekonomisë apo bizneseve. Dhe shtylla e dytë ka të bëjë me rimkembjen ekonomike pas kalimit fazës emergjente. Dhe këto duhet të diskutojmë bashkë, të trajtojmë të gjithë, me gjithë edhe me vetë vendosjen, që mund të mos jetë ose mund të jetë prapë nesër në pushtet me ju, me se cilin deputet, me se cilin do që ka ekspertizë dhe mundet me dhonë kontribut në këtë fush. Po e në qeshtje shumë të ndishme. Pra, nuk mundemi me ndërtu një relacion mbi basën e kushtëzimit, sepse ne kemi një kushtëzim sot. Dhe kushtëzimi kryesor është për qeverisë. Qeveria ka marrë autoriteti dhe përgjegjësi të kuvendit. Qeveria në një formë ka suprimu kuvendin. Ka shpallë gjendje që është zakonshme, ka kufizu liri të drejtat njeriut, ka kufizu liri në revizjes deputetve, që në veprimet pa logikshme dhe të parasyshme. Pra, ne po e dim ku e kemë problemin. Kosova e dim ku ka problemin. Kjo është një ky kuvend.